Qeveria e fton të kthej në fshat dhe të investoj në kullat shekullore që t'i kthej në bujtina, por nga ana tjetër, i provon nga aksesi në rrugën e kombit. Të vendosur përballë këtij fakti, banorët e fshatrave Shtrungaj dhe Bisak në Mirdit kanë dalë në protest për të kërkuar akses në rrugën e kombit. Në kushtet aktuale për të hyrë në rrugën e kombit, banorët e këtyre fshatrave duhet të bëjnë deri në 10 kilometra në rrugë rurale për të shkuar deri në Fan ose në Orosh. Ata kërkojnë nga RSH të mundësohet hyrja në autostrad, pasi në të kundërt do të përshkallëzojnë protestat deri në bllokimin e qarkullimit në këtë aks. Këtë rrugë që kemi pas tek këto investime që kemi bërë, do më na shohë zero. Kjo është popullimi që thon fikse 100%. Çfarë duhet më na bëni atë? Më na vro. Tash vro kur të hek të bllokon të mërthen çfarë të bëjmë atë? Ne jemi të bllokuar totalisht. Kur na bllokon rrugë. Vetëm çdo rrugë kemi o me bllokuam o me na me vdek, sim çdo rrugë tjetër. Atë në autostrad. Do të bllokojmë rrugën komplet. Sa është venyën tu? Nuk ka veni huj, a venyën. Në sa është venyën, ki me shpeja tu den baba den. Edhe së në zere dhe rama prej këtu. Në qëse ne nuk në lihet rruga për me në lidhë. Me rrugën, tamam, na askina rrugë se nuk ka shprënsu rruga vjetër, nuk ka rrugë vjetër këtë rrugë, asë një vend. Edhe ne, në qëse nuk hapet, dam të protestojmë dirim dike. Do të më shkele makina, letë mysje. Ma mirë mysje vetë, sa desë për spital. Në mbështetje të banorve, ishte edhe kreu i bashkisë Mirdit Albert Mëlyshi, i cili kërkoi qeverisë të marrë parasysh kërkesat e banorve. Normalisht që bashkia si organ i pushtetit lokal do përpiqet gjejë mekanizmat me qeverinë apo qoftë edhe me koncesionarin për të gjetur një zgjidhje për këta banor pasi është e drejtë dhe legjitime dhe kërkesa e tyre për të patur një hyrje dhe një dalje në rrugën e kombit. Dhe kështu të shkurtote shumë rrugë, të shkurtote shumë problematika, të kishte shumë problematika përsa i përket rregullimit të dy rrugëve, që sa po thash, të tyre dy njësive administrative, për të bërë lidhen e këtyre dy fshatrave me njësive administrative. Me të njëjtën problematik, po përballen banorët e shumë fshatrave në Mirdit, teksa janë njoftuar edhe protestat të tjera, nëse institucionet nuk vijnë në lëvizje.